Një projekt ligjëri për tatimet mbi të ardhurat shpërndar për diskutim mes grupeve të interesit parashikon që tatimi të përfshi edhe pagat e ulta. Pagat deri në 30.000 lek, të përjashtuara deri më tani nga tatimi, pritet të tatohen. Sipas këtij neni të projekt ligjit, pagat nga 0 deri në 180.000 lek do të tatohen 5%. Sipas projekt ligjit aktual, për të ardhurat mbi 180.000 deri në 1.5 milion lek në muaj, do të tatohen 13%, ndërsa mbi këtë shumë tatimi është 23%. Aktualisht pagat 180.000 lek tatohen 23%, duke përjashtuar kufirin e pataksuar 30.000 lek. Nëse do të miratohen në kuvend, këto ndryshime do të rrisin tatimet mbi pagat e ulta me 5%, ndërsa bie barra e tatimit mbi pagat e larta. Ky propozim në fakt shkon në kundërshtim me politikën e majt për të lehtësuar shtresat më të varfra, duke taksuar më tepër ato me fitime më të larta. Sipas të dhënave fiskale, në 6 mujorin e parë të këtij viti, tatimet mbi të ardhurat personale ishin 22% më pak se shuma e planifikuar.